Ajo quhet Andra Recepi. Hej Andra. Ai e mirë. Mirë se erdhe. Valon. Bukur, qysh të kam ty? Mirë, super mirë. Duke shumë bukur. Edhe jo, shumë bukur. Hajde, urdhno, rahato jo. Andra, Andra. Andra, po. A, me rë? Me rë, po. Me një rë, në fakt, me një rë. Okej, interesant. Ja, të më thonë nga bim, po, që me bom. Edhe unë dashta me vërtetu mirë, që a me theksu, a me thonë Andra, e ke, apo Andra? Cila është Andra jote me madhe njëtë? Andra, Vrena, shqiqare cëla është, normal me mbri edhe me përfaqësuar ashtu edhe Kosovën, në njërën ma të bukur, me talentin tem. Një talent i cili kam shumë kureshtje me ditë prej nga Buran. Është trashëgim nga dikujt, pra ti ke trashëguar një këtë talent prej dikujt në familje, apo thjesht jaj ylli i shpisë që keme i zbarë ftyrën gjithë familjes edhe gjithë Kosovës shpresë. Fakt, është trashëguse, se normal, unë nuk mujtë me dollë prej kërka heq, po veç unë e mirëna me muzikë, dhe i familjes në gusht, dhe menoj që veç unë e kom i përbajtë sukër kush tjetër. A ka dukur që e ka kështu dëshirë të fshihur, por që kur s'ka pas mundësi me... Motra jem, fakt, po, edhe ka qenë edhe në shkollë, edhe këndon shumë bukur, bileko më thonë, kena me bo një duet bashkë. Po gëzu shumë. Pse nuk e ka marrë guximin interesat me qenë publikisht, me këndu, me qenë aktive si te? Po, nuk i ka flejt nështë aqë shumë si natyrë, se normal është këtë natyrë ndryshe, arti me nëj pej gjdo sfere tjetër tjetës. Nuk e ka pa vetë vetën, po unë e kom pa shumë a shumë edhe e kom vendosë më doket. Edhe mirë ke bo, se kishë me qenë shumë gjuna, mos me dëgju zonin të antë mrekullushëm që e ke. Andra, je shumë prezente në për organizime, në përmramje, festivale të cilat ti i qanë. Nuk e di shumë e veçantë kjo interpretimet e tua. Në përgjësi, mram ke pas të fundit, apo? Po, mere muzika. Ajo ka qenë perfekt me ansamblin e kemi pas, fakt ka qenë për herë të parë, është shumë ndryshe ka qenë formacioni, është bo për herë të parë në Prizren, shtu që na kemi qenë të ftu me performu, edhe publiku e ka pritë shumë mirë, shumë e ngrësi, shumë e dashni, se dhe për herë të parë të qytetarë të Prizrenit, është ta ka qenë ma e veçanë. A ishin publik i mirë, Prizren? Po, perfekt, shumë. Kam një video tjetër të cilin po më thonë nga regjia, një performant. Shumë. Kjo bashkë bo virale, më ka që ditë edhe mu. Shumë, kjo ka qenë Ramljahaj, e ka bo me festivalin, kuadrët festivalit, e ka thirë Pierre dhe Muhammed, që janë pej Parisit edhe Maroko. Edhe më ka ftu edhe mu me Knu, që ka qenë shumë e veçantë edhe për mu. Asu nuk e kom prish që ka mu bo ka që madhe me tregu drejtë, po shumë ka ardhë mirë për vëmendin që e ka marë. Si të duk ty kjo ftes, a ishe habitu për nga të erdi, a njiheshe për para personalisht me Romën, a me ndove kam gjeti? Jo, në fakt, bile shumë e du Romën si fanë, se edhe bash na gjithë kemi shku në koncertet e tje, dhe imi kanë të Duart Rukitha, edhe o kanë shumë që di, kur unë e kom marrë ftesën prej ti, edhe kitë kanë do të shkaku një koverit, sen që rjetët sociale shumë për ndimojnë edhe... Shere bas shere dhe garan diku një kom dollë dhe... E vërtet, shumë e bukur, këtu ka pas shumë misafir, prezent ka qenë, se duket edhe në video, është edhe kryetari i Prishtinës. More do një koment të veçant për dikuj që të boni me undi akoma më mirë për pas prezentës të tjerve. Po, bilevo marë edhe komentet për i kryetarit për parim rama, se nuk është hera e parë që po më shetë të performu. Kom performu edhe në evente tjera kulturore, edhe më tha Andra, you own the stage, dhe është palim derit shumë. Komend që zdo kush kish pas që e këme dëgju, a? Po ti kam dëgju që më përpara e ke pas pak problem këtë performimi në publik? E kom pas. Se? Po, menaj ma e vogël, angthi, edhe menaj që është më shumë a i shprej unë të natë, është gjeneratat e reja, po tu dojë të performu shumë ka ndimu dhe me fakultete... Kërë e ndje më shumë t'in si klatë, si e ke përja tu? Kom pëllët mënyra, tash po kam u qëtësu me frimari, me sene edhe për një me talenti kur nuk këm lënë në loqë, me thonë.
edhe gjithë kur kom dojnë skena, 7-2 minutat e para kanë qenë fështira, po tani veç e kom harru. Edhe tash shumë let e balafaqa i. Duket, tash duket që ti e ke, ti e vetëm aty edhe je në një skenë tonë në shpi, sepse e zëtënon. Kështu që paska që një komend shumë i duhen edhe i zëtit Roma. E di që ti ke lënë muzikën moderne, pra të klasikën nga ona e studimeve, apo? Po, nga ona e studimeve, po në kotë li gjithmonë merëna dhe muzikë moderne. Edhe menej që një artist për më kompletu, gjithmonë dush me pas edhe anën klasike, së është aqë e bukur edhe aqë profesionale, që me ndoj kompletohë shumë edhe ki mu bo dhe një artist muzikës moderne shumë i ngritun. Ashtë nga tres, ti bësh të dyja paralelisht, në kuptimin ti mbash në ushtrime, ta sprovash vetën? Është tim që nuk folët shumë, ama në fakt është pak e fështirë, si të mos edhe për një me kur kom fillu edhe me klasike, pak më ka distancu pej muzikës moderne, po pra për është bukuria se apëshe edhe muzikën klasike ka flamenko, spanjola, dhe menoj kur dy botët kombinohen, është shumë e bukur, edhe mund më kryu edhe diçka dhe ma e bukur. Kush është për ty? Ken nga këto protagonistët, quaj ikona të muzikës për ëndrën? Ikone muzikës klasike, ikone muzikës moderne, shqiptar? Shqiptar. Ta vështërsoj pak. Po, kjo ke vështirë. Unë e në fakt punoj me shumë, fakt ikona që i kemi na, unë i kam edhe profesoresha, që janë Besa Lugicia, Delina Paloja, Sani e Matoshi, edhe për një me mënej që ato e përfaqësojnë Kosovën në mënyrën më të bukur. Edhe për mu ato e një ikona dhe inspirim, se unë e gjithmonë edhe komunikoj me to dhe lupi këshila, kështu që për mu njerëzit edhe i kam të ofert, kështu që nuk mënej që javlej me për me ndikon, që nështë edhe nuk e një personalisht, shkaku që ato dhe më dimojnë shumë edhe mu, rukëtimin tem. Ama ka dhe shumë njerës tjerë, që nështë nuk janë muzikanta, po për shambull edhe Bart Krasni, që është drejtori sportit, që shumë ka shtim festivalet, që e përmendë edhe maherët, kështu që jam shumë falenderuese për krejt. Sa bukur, vjen shumë mirë që, sepse njerëzit mirë njës, në jetë më pëlqejnë, është një prej virtyteve që gjithë mund e vlerësoj lartë e njerëzit edhe duke qenë ti kaq në moshë të res, po them që je under 18, po e re relativisht edhe e re edhe në aspektin e karierës, pra sa ke njësë, por premton shumë ëndra. Këta po ta them, ma beso. Ke realizuar dikur një kong të ëndën, pritë më kujtuhet emri, po. E ke shkruajtur vetë, në qëfar rëthona ka ndohë të realizimit? Kom qenë fakt shumë e vogël, edhe kongën e kom lansu edhe ma vonë, po prapë edhe kërë kom lansu, jem kongën e vogël, që të pjenë. Kongën shumë e vogël. Unë atë kongë shumë e du, kur nuk du asme e nënvjërsua, diçka se në fakt të kongë kongë nga e pare dhe menoj ato e këmë bojë që për me thy akullin, që shtashe dhe që këmë pasë edhe pak stres edhe angthi, edhe bashkë e tregoj me qëllim që me normalizu edhe shumë normalje me pasë njerën fillimit e ti stres. Kështë që vi që këmë bojë për me thy akullin, me këqyrë që është me e postu një kongë, me e këshyrë njerëzë dhe shumë e kam përqyë edhe e kom arri që ato që e kom dasht, po normal edhe... Tekstin e ke shrujt vetë? Vetë e kom shrujt tekstin, edhe vijen melodike vetë. Edhe vijen melodike. Bitin YouTube e kom bo, në qka o kanë 5 mëngjesit edhe veç idejat. Teksti, ka pas diqka të momentit që ti kënë djerë për zvërtiti? Po ka qenë ashtu spontane, qëto kur fo njeri me naj kënë, tani kishe u mërzita, vonë o kanë edhe, po jo, diçka që ta shëshët që kur gjë nuk o kanë, qa që realet. E po, me kalimin e kohës. Bash, po për momentin, po. Për momentin duken shumë gjana që janë ma, po kjo është me rritja e njërë. Shaja, më inspiru, bash, që është bukuria. Në fakti, sa të që rritesh, as njëherë nuk e haron, po them atë ëndrën e vogël, dhe kjo duket shumë nëse hynë në rritet sociale tua, bëni kërkim. Po. Ti nuk i ke fshi ato vitet ku i andra 12 vjeqe tu e këndu një kong, në një dom të andën të lezetshme dhe që ndoshta dikush prej këntarve të tjerë nuk do dënte me pa. Se e ke vendos t'i kështu? Shumë edhe one kure shove të vetën edhe a jam inspiran, thëmë sa e vogël edhe gjithë jo mundu edhe bashkë i la edhe njerës tjerë me pa rukëtimin temë, se që jo mundu prej e vogël edhe krejt, heqë. Nuk bile edhe njerëzit tjerë kom pas komentit që më tonjë sa mirë që i lenë edhe fotot edhe as nuk e kisi kompleks, as pak nuk e kam.
Ta zhë ta bëjnë një pytje pak ma... që, në fakt edhe kom kurishti edhe personalisht me Edit. A ka publik, a ka treg të neve për muzikën që Andra dënë me kultivu, që Andra dënë me i a publikut? Andra dhe plët Andra të tjera, sepse ke edhe shumë kolegë që besoj është një nga diskutimet e juja shpesht të kjo. Po, unë e mendoj që unë edhe Alja nuk është që një shumë mirë vetë, nuk mendoj që kom eksperimentu në gjdo lojtë muzikës, shtu që... Mendoj që po, mendoj që edhe muzika shumë të ndryshu, ka me bu një revolucion, ma nuk është që veç një laj muzikës për ndëgjohet, rinia për menon shumë ndryshe, për shambull edhe që mu ka bu video a virale në TikTok është Kate Perry Nis, edhe shumë ju ka përqyu dhe kankë spanyole, sen që të nana është ta nuk është bo, ma herët, shtu që besoj që po, ka me pas edhe një publik gjerë edhe muzika jam. Interpretimin e bukur në fakt kush nuk e do, kështu që pavarësisht në çfarë zhanri mund të vijë, përpos gjithse cili, është krejt relative kjo puna shijes muzikë. Kuri artist e gjenë gjithë. Unë dua që të dëgjoj duke këndu, por fillimisht s'mundem pa përmend, sepse kemi edhe në studio, ani pse prapa kamerave, se kam dëgju që është gjdo kund me ty, po flasë për nanën tënde. A, po, mami jem, po, bre, e kom gjithë edhe biletën koncerte Ram Ljaj, kur kom qenë e kom përmend mami, nuk mujta pa mërmend, ma bëjke më sëmë përmendit ka. Shumë mami, në faktu kanë bështetje e ma e madhe. A kanë e kritikë që gjithmonë ta thotë për një qëllim të mirë? Në faktë, nanat gjithmonë kanë kritika që kanë një qëllim të mirë në fundë? Edhe kritikat e mami, në faktu më kanë buë edhe qëtu me dalë në koncerte, me arë një intervista, se unë gjithë hezitoj. Bravo, mami. Që falimderit, mami. Një falimderit publik. E tani duat ma mbillësh me një kongë, më tregoj që ka ke zhjedh me më të njësot, dhe pse? E kom zhjedh kongë spanyole, pasi që edhe u bo ma virale në TikTok, në Instagram, edhe thash pëse ju me kënduat e live. Êshtë Nathjen Alamo. Arbën e kemi gati, që mundet me të përcjel, edhe unë duat ju dhe gjaj. Falimderit. Yo menos tengo patria. Ejo el leico con mi corazón que nado. Dale mi corazón llora. Nacien al amor, nacien al amor. Yo tengo lugar y yo tengo paisaje. Yo me no tengo patria. Yo me no tengo patria. Perfekt. Falimderit shumë. E shiuam shumë, falimderit Arbër, falimderit e dashur që ma pëtësove këtë dëshirë dhe mua, po dhe gjithë atyre që... Kemi ndaj duke po në rjetët sociale në aqë pak sekunda dhe duke tash kemi mundësime.